Ishte data 24 dhjetore vitit 1917, kur shqiptarët do të njeheshin me lajmin e kopshëm mbi vdekjen e atë Staff Melanit, që në fakt emri dhe vepra e tij sot pas një shekulli nuk njeh vdekje. Shumë kush e njeh këtë emër të lavdishëm për historinë e Shqipërisë, pasi kontributi dhe veprimtaria e tij ka përcente jo vetëm dëshirën për të minimizuar ndasitë fetare të përhapura me imponimin e asaj kohe nga grekët, por njëkohësisht edhe për mëshimit e gjuhës shqipe, por edhe hapjes e shkollave dhe arsimimit e fëmijëve në gjuhën anëtare. At Staff Melani lindi në fshatin Melan në vitin 1858 dhe pas vendosjes së tij në Stamboll, ku ishte së bashku me babain e tij, ai mundi të njihej dhe lidhej me patriotë shumë si Jani Vreto, Sami Thrashëri, Pashko Vasa, Said Optani e mjaft të tjerë. Aktiviteti i tij që lidhej kryesisht me shpërndarjen e librave në gjuhën shqipe, natyrisht që ra në sytë autoriteteve otomane, të cilat kërkuan me njëherë arrestimin e tij në ato vite, por pa mundur t'ja dalin ban, pasi atë stafi u largua në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku aty e priste një jetë e re, por që sigurisht që nxirrte në pah patriotizmin e tij në çdo aspekt dhe moment. Përtej oqeanit, ai ishte në dijenin të gjitha ngjarjeve uzurpuese të cilat zhvilloheshin atë kohë nga ana e Greqisë, e cila kishte shtrirë influencën e saj në jug të vendit, e madje duke përdorur edhe kishën, e cila renditej ndër të parët faktor për shkatërimin e Shqipërisë dhe eliminimin me çdo kusht të gjuhës shqipe. Përpara një zjarri të tillë, atë stafi u nis drejt vendlindjes rreth viteve 1900, ku menjëherë nisi punën duke mos u trembur për asnjë çast për të shpërndarë të vërtetën, atë të vërtetë që rezultonte vrasëtare për kishën ortodokse greke, madje edhe sot, gjë të cilën e vërtetoi edhe abandonimi dhe mbyllja e derës së kishës pikërisht në kuadër të meshës që do të mbahej në 100 vjetorin e vdekjes së tij. Staff Melani ishte një prift ortodok shqiptar, pjesëmarrës i Kongresit të Manastirit, i cili vendimet e marra në këtë kongres për përhapjen e gjuhës së njësuar letrare shqipe i bazonte në fshatrat e Shqipërisë së Jugut. Po shqyëshin kuvit e atëveut, sigurët e një murame të vjetër, ka që shpejt të harohe i gjakus të nebeut, mos gjaku kishtë marë në gjurë tjetër, kartet të mëdhenjë veluan të tragedin me patin e një popull të vogër, për gjake i dardanija lartë në veri, shamëria në ju, shtype e në mokër. Ja, erdi rada tek një fshatë, poshtë një mali që mblef veç vupe, është tokë edhe në gretë banë, në shqipë nga tupe, aty i lashtë të bërë. Fëmijë të thirën dhe harta gati, karamelet i nëzare hevër për tokë, një dhe të mani e shkun atë stati, fëmijë të rendës si shqipë ato. Për veprimtarin e ti patriotike, shtëpia ti është djegur tre herë, ndërsa kontrolet kanë qenë të panumërta, ndërsa pa kohë më pas u përndoq nga autoritetet turke që sundonin atë kohë në Shqipëri. Në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit, Staff Melani i kishte lënë të 20-at dhe kishte nisur moshën e pjekurisë. Ishin vitet e rënda të robërisë turke të Sultan Abdulhamitit të dytë, kur populli shqiptar jo vetëm lëngonte në zgjedhjen e rëndëve të egër shekullore të Turqisë, por rezikonte të zhdukej edhe si kom nga shtimi i përpjekjeve shkomtarizuese të Portës së Lartë, si dhe nga përpjekjet e fqinjve në jug të Shqipërisë për coptimin e saj. Shtëpia e prithit në Melan u shndrua në një bazë ku iknin e vinin të gjitha qetat, siç ka shkruar në kujtimet e tij Mihal Grameno. Edhe pse disa herë u paralajmërua nga autoritetet e larta kishtare të kohës të hiqte dorë nga ajo që ata quanin herezi, atë Staff Melani jo vetëm që vazhdoi mëshimet në gjuhën shqipe, por i kushtoi një rëndësi edhe më të madhe misionit patriotik të tij. Për shkak të veprimtarisë së tij, në 1909, atë Melani u arrestua dhe u burgos në manastir, ku qëndroi për disa muaj. Pas i doli nga burgu i Janinës, priti që ndroj për disa kohë në hapsirat e qamëris. A i krijoj një lidhje të veçan me adhetarët e luftetarët e kësaj zone, që ka u shprek për gjatë luftës e dytë botërore, ku njëndër qetat e para të kësaj krahine, mori pikërisht emrin e ti. Në vitin 1911, a i themeloj një qetë me djem nga krahina e përmetit, Shqeriz Dangëllis Leskovikut e Merad. Rëndësia e këti vendimi nuk lidhe thjesh me faktin e krijimit të saj, por edhe me vendimin për të mos hequr dorë nga rroba e priftit. Atë Staff Melani ishte kapadane priftin të njëjtën kohë. Pas shpalljes së pavarësisë, qeveria e Vlorës e caktoi komandant ushtrie në krahinën e Përmetit. Në 2 mars të vitit 1914, në Gjirokastër u organizua i ashtuquati Kongres Vorio e Piriot, që zgjodhi një qeveri me në krye ish-ministrin e jashtëm të Greqisë, Gjorgo Zografi.
Kjo ishte piknisja një prej dërgatave më të përgjakura dhe drithëruese ndaj popullsisë civile shqiptare. Jugu dhe juglindja u sulmuan nga trupat të shumë të andarte që masakruan pa mëshirë fshatrat të tërë. Qeta e drejtuar nga prifti Kapedan u përball me andartët në Lashove Melan, duke u shkaktuar humbje të shumta. Në hakmarrje, grekët i dogjin shtëpit dhe i arrestuan gruan së bashku me fëmijët e vegjel. E megjithatë ai nuk u ndal, por u gjen sërish në betejat e mëdha në Peshtan, Frashtën e Merall. Për shkak të sulmit nga dy fronte, nga njëri krah grekët dhe nga ana tjetër trupat e Haxhi Qamilit, qetat zbresi në zonën e Beratit, ku veç atë stathit gjendeshin edhe qerqis topulli, Themisokli Gërmenji, Mjal Grameno e shumë kapedan të tjerë. Kapedan stathi prim nga Melan, erdhe në përmet në mitropoli, lartë që ngrite sërin, o për Shqipëri, me flamur në torë, librat shqip në gji, në krye të qetës më luftoje ti. Në qafët të lushnjës, dyja tri pusi, të ranë pas krah, po, me tradëti, emri hyto atë, mbet në histori, ne mërë që ka plakë, pa pushim qanë, dhe Shqipëria gjithan e mbanë, është e helmuar dhe zi pëmban për atë staf Melanin që e vran. Shkove o atë të shëronje, të prehesh me Themistoklin, me muqon e qërqiz që aqit doje, me Papa Kriston e me Hakin. Në gusht të vitit 1914, si pas gazetës Dil të asaj kohë, atë stath Melani gjeni në fshatin Sinjë të Beratit. Prifti luftëtar më parë mbajti një mesh në gjuhën Shqipe e më pas u bëri thirrje të gjithë banorve të bashkoheshin sa më shumë qetave kombëtare, kundër të tjera në këtë mesh ai do të shprehej. Më shih një prift ortodoks, por nuk u linda aksisoj. U linda shqiptar dhe shqiptar dua të vdes. Prandaj, kush është për Shqipërinë, unë për para dhe ju pas meje. Të mbrojmë kombin dhe të rësin teritoriale të Shqipërisë, që armiqt duan të na e coptojnë. E të përkrahim qeverin e Vlorës. Pas betejave të ashë, pra tërheqja drejt Vlorës, mbeti mundësia e vetme për qetat, por edhe këtu trupat rebele hynë në fund të muajt gusht. Si pas medjave të kohës, mes intelektualve luftetarve të arestua nga forçat e Haxhi Qamilit, ishte edhe atë staf Melani dhe djali i tij. Pas disa kohësh, një pjesë e tyre u liruan me vendim të qeverisë së Durrësit. Me njëherë pas daljes nga burgu në fund vitin e 1914-ës, atë staf Melani me të birin u nisën sërish drejt Shteteve të Bashkuara, por këtë herë jo për të punuar e për të siguruar mbijetesën, por për të kryer takime me patriotë të shumtë, të cilëve u kërkoi mbështetje edhe më e madhe. Vetëm një plak i thinjur, me leshrat me mjekrën e bardhë, qëndron për jashtë ambivapor, duke vështruar përpara dhe përpara. Fytyra e qeshur dhe simpatike tregon që plaku është i kënaqur nga udhtimi, ku e kunjë në qeshje shfaqet në buzët e tij dhe nga gëzimi fërkon duart. Duket që frika, tmerri dhe dëshpërimi nuk gjejnë vend në zemrën e plakut. Nuk gjejnë se plaku është nga pleqtë e Shqipërisë, është nga kombëtarët e vjetër dhe shumë të vuajtur. Prandaj e ka zemrën të çelikt. Plaku quhet atë staf Melani. Shtëpinë ja dogjën barbarët grek, po atë staf Melani dëshiron të rojë në Ikasole, por vetëm në Shqipëri të lirë, ku të valoi flamuri i Skënderbeut. Zoti i mbushtë dëshirat dhe e shpën të shëndosh luftëtarin Atstathi, një nga pleqt kombëtar të Shqipërisë. Pas kthimit në Shqipëri, edhe pse tashmë 59 vjeçar, Atstathi rinisi gjithçka me energjinë e një të riu në dhutime fshat në fshat, duke mëshuar Shqip e përhapur ndjenjën kombëtare. Thank you.
gjithë atë armiqt nuk ishin zhdukur, një pjesë që ndronin sërish aty, më të fshehur, por me të njëjtin objektiv, të vrisnin atë Staff Melanin. Pasi kishin tentuar për vite të tëra ta thyenin, pripti kapedan u ndal vetëm përballë një pabesie. Më 24 dhjetor të vitit 1917, në prag të Krishtlindjes, ai u vra në një pusi e më pas trupi i tij u masakrua. Pa kohë se të masakrojë në pabesi, në vitin 1917, ushtarakët italian kishin organizuar një fest me rastin e ditës bashkimi Romës. Me atë rast u bëdhe një manifestim para kishës shëmpremte të përmetit, ku pati debate për mënyrën e dhënjes së meshës. Aty merrte pjesë edhe atë stafi pripti nga Melani i njohur për veprën e tij adhetare. Së bashku me disa patriotë të tjerë, ai kërkoi që mesha të zhvilloj në gjuhën shqipe, por një grup që kryesohej nga Papa Savro këmbgoli për ta bërë atë në gjuhën greke. Italianët fërkonin duar për grindjen me spalve, por për të shmangur përgjegjësinë e tyre, një oficer italian i cili quhej Piccioli pajsoi vetë përmetarët, pasi sipas tij trazirën nuk e bën njerëz të ardhur nga Greqia. Natyrisht edhe shqiptarëve nuk u interesonte ballafaqimi i hapur me italianët. Për të qetësuar përfaqësuesit e Romës, Koçotasi me shokët e vet, pohuan se revolta e tyre nuk lidhe me pranin italiane, por ishte shprehje e hapur kundër greko-manëve të përmetit. Gazeta Drita shkruante në muajin dhjetor të vitit 1920 se vrasësi i Avstathit Josif Suropoli u vra më 14 dhjetor të vitit 1918, duke kaluar Leskovikun për në Greqi. Ndërsa autoritetet italiane pohonin se vrasja ishte bërë për arsye politike, pikërisht nga ndjenjat shqiptare të tij. Vrasësit e pritit patriot ndan kokën nga trupi dhe hodhën në një humnet disa qindra metra larg. Është e mundshme që kjo të jetë bërë prej grekomanëve që banonin në territorin e pushtuar, por ata që tregonin interes për këtë çështje përtej kufive, harronin që me veprime të tilla nuk mund ta fitonin lehtë territorin në jug të Shqipërisë, që ata e quanin Vorjo e Pirë. Vrasja e Avstathit dëshpëroi patriotët. Ata besonin se krimi që e kryer nga vëllezërit tan shqiptar, të cilët mund të ishin ortodoks apo musliman të shtyrë nga fanatik të klerit. Duke vrarë adhetar të kombit të vet, ata që janë bërë vegël në duart e armiqve. Gazeta Albania shkruante në mars të vitit 1918 se gjua shqipe dhe ndjenjat kombëtare shqiptare ndiqeshin nga qeveria turke dhe greke. Shprehe habi si mund të vriteja i burr që luftoi për të drejtat kombëtare, pa pyetur fare nëse e mallkonte Patriku. Për këtë shkak ai u ndodhi te Burgos, por dashuria për atë dheun e forcuan zemrën dhe shpirtin e tij, duke e bërë të fluturojë në mes të flakës për të shurbyer sërish atë dheu të dashur. Po çfarë po ndodh sot pas një shekulli? Kryepeshkopi i Shqipërisë Anastas Janullatos ka dhënë dhjetra e dhjetra mesha për raste festash fetare, si dhe në kujtim të priftërinjve apo individëve të ndryshëm. Por ai nuk ka dhënë asnjë mesh për atë Staff Melanin, priftin e shjuar përmetar, të cilën ish presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani e nderoi me titullin e lartë nderi i kombit. Por sigurisht që një figurë si Staff Melani nuk mund të ketë respektin dhe madhështinë e tij nga pasardhësi që e masakruan, dhe këtë e vërtetoi më së miri dryni i madh i ftohtë si Dora që e masakroi, i cili qëndronte i varur në portën e kishës kryesore të përmetit, dryni i cili nuk lejoi hapjen e saj për familjarët, adhetarët, banorët e shumë të zonës të nderonin figurën e patriotit të madh, djali i kësaj zone, por edhe i gjithë Shqipërisë. Të ardhur nga të gjitha qytetet e vendit tonë, por edhe jashtë kufijve të saj, mjaft qytetar dhe adetar kanë deklaruar se edhe sot kjo situatë vjen nga keqdashja që fqinjit tanë kanë ndaj nesh dhe qëllimeve antishqiptare që kanë patur ndër vite, gjë e cila u vërtetua më së miri në ceremoni në kuadër të përkujtimores së 100 vjetorit të vdekjes së Staff Melanit, që siç thonë të pranishmit në këtë ceremoni, edhe sot vazhdon të fustmerrin dhe frikën atyre që s'kan dashur atë dhe Shqipërinë. Neve e përjetojmë këtë dhimbje të madhe, e kemi përjetuar ashtu si edhe prindërit tanë, por duke patur parasysh këtë sallë të mbushur të plot me kryetarin e bashkisë edhe me shokët e tjerë, ky është një ngushëllim i madh për neve. Është një ngushëllim që na lehtëson dhimbjet që kemi pasur gjatë këtij kohë. Si, u falenderoj i pjesëmarrësit këtu dhe aq më tepër këtu kanë ardhur që nga Tirana në këtë mod të ftohtë edhe gjysmë të moshuar. Edhe nga Çavëria kanë ardhur. Gjithashtu të nderuar pjesëtarët të familjes Staff Melanit,
Zonja, Zana Mer dhe Akile Lapo. E nderuara kryetare e lëvizjes Folja Kombëtare Shqiptare, Zonja Elida Jorgoni. Të nderuar të gjithë ju që jeni të pranishëm, familja e Atstaf Melani, lëvizja Folja Kombëtare Shqiptare, Shoqata Atletare Kulturore Përmeti, dhe Komiteti Veteranëve të Rrethit të Përmetit, në bashkëpunim me bashkin, organizon sot të takim homazh kushtuar Atstaf Melani. Organizohet një takim homazh për Atstaf Melani sot në kuadrin e 100 vjetorit të rënjes së tij si dëshmor i atëll. Dhe më lejoni që së pari të jap fjalën kryetarit të bashkisë së rrethit tonë, zotit Niko Shukuli, për të përshëndetur këtë takim homazh që i kushtohet të madhit dëshmor Atstaf Melani. Të nderuar miq, jeta dhe vepra e nditur e Atstaf Melani ka lëngjur të thella dhe është një burë i rëndë në historinë e përmendjes të Shqipërisë. Ndoshta për ne, shqiptarët e sotëm, është vështirë ta marrim me vend se çfarë bartë rënd kishin marrë mbi stupe ata burra që besuan deri në fund ëndrrën e të bëjnë shtet shqiptar. Përpjekje të mëdha që kanë bërë patriotë si Atstaf Melani për liri e pavarësi territoriale, shoqërore e fetare. Aq më tepër, që në kohën që ata jetuan, punuan e luftuan për Mëdhenj, kanë qenë kohë të vështira, shumë të trazuara e të përzierë me ndasi, me vatmëri e skamje, me konflikte që vazhduan dhe pas fallit të pavarësisë në vitin 1912. Kam lindje, nuk shtenit, sepse më fitojt zepse rembe, kur shkruan të zemra më shqer prej të merit mua të shkreti, dhe vërtet u shqer atë na të shqeria. Fjalla shqer është rrimje, ndarje, coptim, masakrim, dhe unë vërtet jam e prekur, se asgjë nuk kanë ndryshuar pas 100 vjetësh, në mbyllë dera e priftit, që me shoj gjunë e bekuar Shqipe, që i thanë darë armikut, këtu është Shqipëri, edhe duhet të japë një me dhimbje të ndaj, djali i Atstafit ndroi jetë. Atstaf ishte në marë, në qetë, me djalin tjetër Manthon, po lufton të banda turke, banda greke, në mbrojtje të tërësis të tokave shqiptare. Dhe gruaja e ti, Kostandina, priftëresha, kjo grua tri dhe zonë, heroin, me dhimbje mori djalin Tamaros, atje të kisha e shënkollit. Por, ju mbyll dera, edhe kjo grua trime tha, s'ka gje, ta varosin këtu jashtë kangjëllave, sepse dhe këtu jashtë është toka jonë, është Shqipëri. Një komë, të ta si Milosh, për mua, duhet t'i vrasësh në fillim erojt. Pastaj t'i rivrasësh të vdekurit, të rënët, në kanë dobu të posti, dhe pasaj është të tjeshtë si më gjithë, sepse duke marë historinë mitë e erojt, a i popull njerë të shpyrë, të shpyrë. Në momentin që ta shpyrë, fiziku mund të të mësot. Ne kjo gjë, në kanë dobu, si shpa profesor Kasirodi, si shto dhe konica, ne me duar tona ngritëm i shtetë që më vonë do të kishë probleme më të matë e rezistentës sultanës. Shtetin e Greqisë. Dhe vazhdojnë Greqia 1821, deri më sot, me të njëtën metodë mesjetare, dhe klasa politike shqiptare, dhe shteti 100 vjeçar shqiptare, se nuk kemi shtetë si Makedonia që u bëndë të dy, vazhdojnë me të njëtën pasivitet. Në këtë vrarë një bukë, po në kanë vrarë shqiptarë të asimiluar që ndihën ngekë për shkak të parave. Si Napoleon Zerva, që ishte qamë, që ndihën ngekë, si
ata që vran atë staf Melanit, si ata që vran Papa Kriston e Mbovani, dhe të gjithë me rrallë. Ne do t'i mbrojmë erojnë të anë. Dhe ata që historia qëllimisht i kanë herur plur, do t'i pastrojmë nga pluri. Ta burra duhet t'jenë buset në çdo qytet Shqipëris, në çdo qytet Kosovës, në çdo qytet ku janë tëra. Ta janë shëmbujt si ne mund të rezistojmë dhe si ne mund të fitojmë, si mund të Respekt për ta burra që nuk ushtuen asgjë, bile dhe fëmijët e tyre. Ta janë sublim. Unë jam nga fshati Shqefa i Filatit, kush ka vizituar atë zonë, është 5 km nga Filati. Gjyshin tim e ka vrarë bandët zërviste. Na fisi jonë janë vrarë 7 burra, 3 halat e babaj njëllën pa burra. Gjyshja ime, babaj ime është rriturje tim, me halën tim. Dhe është ajo, më bëri për shtypje të tha në besa, të tha zotëria për në parë. Gjyshja ime, kure ka silë papam, ka që tre vjeqe gjyshja, ka silë veshku me roba femre, se po t'ja gjeni në në dartë të kutoni që ishë në mashku do t'a vrisë në të vrisë. Këto nga ka bërë, vetëm kombi jonë shqiptar, mund t'i bëjnë të gjera, dhe nuk kuptoj si mund t'i haroj për politikë. Me gjithë të që më tha sot, ngella e emocionuar në maksimum, janë vlerat jashtëzakonshme këto që u than për atë staf Melanin. Vlera po janë si thuhet thesar, po flori në thesarin e kombit tonë. Kështu që kjo duhet jetë, domethënë në globalizmin që po është dashti, duket sikur po harrohen të gjitha këto vlera, sikur po ndërhyjnë gjëra të tjera që nuk kanë këtë rëndësi kaq të madhe. Kjo duhet jetë e studuar në për shkollat, në të rinë të duhet të njofin më shumë jetën e këti personajë ka që ti ashtë zakonë shumë të konë. Se toka tërësia përësore, ato më në kështë e mbrojtë të situat. Në e ka shkojnë detrat, ka shkojnë ato, ka shkojnë kisha, pra ndej, do më thamë, fjallet e tia edhe pas 300 vite janë aktuale. Unë, për shëndetet e mija, nga vendimja ime ka shani kolegjëtar i Tardanis Partire. Që para 2 vjetës, kur kemi qënë në katedralën e Korçës, si kemi bërë meshën për Papa Kriston e Gëvanin, e kemi vendosur që do të bëhet për qitë vjetorin e vrasje, masakrimit atë statë Melanit, në përmet përveç një konference për kujtimore dhe mesha e për shpirtjes së ti. Dhe menduam që ku mund të bëhesh më mirë se sa në kishën e Shënkollit, ku ai për herë të parë kur u kthye nga Amerika që u shugurua prift me shojë Shqipë për herë të parë në kishat e përmetit, veç se në kishën e Shënkollit. Po kështu, në atë në oborin e asaj kishe, pasi u vra dhe ju pre koka, trupi i tij u derë nga 17-a deri në 1962-shin. Kohë kur ju morën në eshtra dhe ju çuan në varezat e dëshmorëve ku ndodhet edhe sot. Neve që në muajin gusht kemi bërë bisedime me priftin e kishës, Athanas Qerimi, jemi ulur, kemi thënë çfarë do bëhet, ai pranoi, na ka dhënë dhe me të shkruar se çfarë duhet sillnim, grurin, meshën, emrat e të vdekurve të familjes së stafit dhe kur vjen puna, na vjen sinjale që kisha do jetë mbyllur me 24 dhjetor. E marrim në telefon që para 4 ditësh dhe me indinjat të madhe thot, nuk jam atë ditë, është mbyllur kisha. Ore, ne kemi bërë një marveshje, si e mbyllti kishën dhe ikën. Nuk jam. Dhe Neptoni, që kishim qënë bashkë atje në atë bisedë të kishim rënë dakord, i thot, ti mund të ikësh, po kishën me vete nuk e merë dot. Dhe neve do vemi t'ja bëjmë meshën atje. Dhe Folia Kombëtare Shqiptare që kemi ardhur 60 veta sot nga gjithë trojet e Shqipërisë, Folia Kombëtare Shqiptare është e formuar nga pasardës të rilincave, e vendosëm sa e morëm vesh këtë paudhësi, do t'a quaja unë, që neve do t'ja bëjmë derit deri në fund, do të vemi atje në mëngjes, në oborin e kishës së Shënkollit, do t'ja bëjmë vetë për shpirtjen me fjalët e fanolit, do ndajmë grurin, do t'i bëjmë të gjitha, mundësisht do gjemi edhe mënyrën për t'i rënë këmbanave. Do t'a mbylli ai një ditë për para krishtlindjeve kishën, është një pikpytje madhe në këtë mes. Si u mbyllë kur ka kisha një ditë për para krishtlindje?
është pikrisht dita që u vra u masakrua Stat Melani, në 24 dhjetor, që të mos me shonë të Shqip në përmeshat e në përkishat e përmetit. Dhe duan të përsëri t'i kundërvijen, edhe në basit vjetve kanë frikë nga fjalët dhe mësimet atë statit këta, përkishën autokefale shqiptare. Nuk di se qartë të theme shumë, po jam shumë e indinjuar dhe e përsëris që atë stafin nuk ka nevoj për atë mesh. Atë stafi është një qiri indezur nga besimtarët ortodoks të përmetit dhe gjithë trevave ku a i luftoj dhe përnoj. Dhe a i është një qiri që nuk do të shuhet kur. Drita ti do ndryqoj atë, po do në ndryqoj dhe gjithë neve që jemi nga pas. Unë jam vetë ortodoks, dhe në orgjinë jam shtërit trift. Është një shembull i papar. Po unë do kujtoj një gjë. Një akademiku ynë që i përkujtuam këtu në përmet, Jorgo Bulua, ka thënë, nderojni dëshmorët, se nuk është faj i tyre, që ne të gjallët nuk arritën të bënim një Shqipëri më të mirë për ta dhe për veten tonë. Pra, nderi që u bë sot Asaf Melanit, ja ka bërë vetë stafi me veprën e tia. Bile, unë do të kujtoj një thënje të një poetit ma. Stafi ka 100 vjetë i ka ikur. Ka 100 vjetë i ka ikur. Por, me veprën që a i lapë, me patriotizm dhe ti të flaktë, me atë që i bëri gjuhë Shqipe, që në kishat tona të flitë Shqipë, a i ka bërë vete që përmendore të madhe që është me qëndrushme, se përmendore e derdua në bronzë dhe ato të derdua në mërmerë. Nuk ka asë një justifikim. Shqipërmetarat në njëtë veçanë kanë qenë gjithmonë të shamirë se kishës autokefale shqiptare. Zdo gje e kanë lidhur, e këshin lidhur me Nolin dhe gjithmonë e kanë respektuarat. Edhe në nesë do a respektojmë. Do vim të ndezim një qëri në kujtim të Asafën me dhe. Me vepën e ti, thash dhe njerë, shpirtërisht, është jo vetëm i përmetit, po është gjithë Shqipërisë. S'mo dalë njeri, edhe ti mbyllin derën në kishës. A i provoj, e provoj se si a mbyllin derën dhe tjeret, e provoj dhe si a prejnë kokën. Por a i pas 100 vjetës, këtu ponderojt e po respektojt. Shumë prej tyre e konsiderojnë skandal të vërtet këtë ngjarje sot pas 100 vjetës, e aq më tepër, që asnjë prej të zgjedhurve apo emrave të njohur të politikës shqiptare nuk ishin të pranishëm në këtë ceremoni. Mendoj se ne jemi të pushtuar nga kisha greke. Ai fanar që vrau Pandeli Sotirin, Papa Kristo Negovanin, që vrau Petronini Luarasin, Dimitër Mishën, atë Staf Melanin, e sa, martir dhe eronj, ajo është kisha që përsëri na ka mbyllur në dyert, nuk ka ndryshuar asgjë. Ne kërkojmë në emër të lëvizjes Folea Kombëtare Shqiptare, kërkojmë largimin e antishqiptarit, djallit me Veladon, Janulatosit, njeriu që është përdorur nga politika greke, nga asfalia, për të shkatruar Shqipërinë, për të shkatruar troje tona, për të vjedhur, është figura me uryer e kombit shqiptar. Më vjen keq për vëllezrit dhe motrat ortodokse, të cilët nuk po e kuptojnë se në pombajnë dhe po i ndezin qiri një djalli të shqiptarizmës. Shënkozmaj nuk është Shënkozma, por është djalli shqiptarizmës. Dhe ne nuk lejojmë që të nderojmë figurat që ka mallkuar gjuhën shqipe. Ne nuk kërkojmë të nderohet foti Kallpidhis në Korçë nga mitropoliti i Korçës. Ne kërkojmë që vetëm shenjtorët tanë që luftuan për një kishë kombëtare shqiptare, për një kishë ku predikohet gjuha shqipe, ne ata dua të kujtojmë brez pas brezi. Po zonjë, çfarë do bëni ju? Unë mendoj që kjo ishte një skelje shumë e rëndë, më shumë se skelje, them. A i premtoj nuk e hapi. Nuk ka asë gjë në që ose dikush, ja, ku ka mundësi atje, e ti bira saj këmbanës, kësot do të kitë një diska të gjallë atje. Dhe këmbana është një nga simbolet kryesore.
të hyrë dikush, t'i bire se e këmbanës, që të gjithë të dëgjojnë që në këtë ditë ka që rëndësishme për kishën shqiptare, ta dëgjoj zërin, tonë, të pasazve të ti, të neve... Më të thosha diçka. Po. Është fest kishlinjësh. Si ka mundësi që këta e mbajnë vetën për të krishterë dhe në këtë ditë më të solemne këta heshtin, pra këta nuk janë të besimit, këta janë të besimit anti-shqiptarë, po jo të besimit në krishtin. Ka shumë arsye që ajo këmbangë është të tilloj sot. Ka shumë arsye. Çdo ditë tjetër mund të justifikohet që ka një problem apo një tjetër, po jo në ditën e krishtinjeve. Nuk kam dy fjalë. Mbas 100 vjetësh që është vrarë, politika e kishës greke nuk ka ndryshuar. Ka ngelur ajo që ka qenë në kohën kur e vranë dhe prenë atë Sath Melanin. Por atë Sath Melani ka qenë dhe mbetet një qiri i pashuar i ortodoksisë shqiptare, sepse ai është përjetuar me këngë nga populli që kur u vra. Nuk ka nevoja Sath Melani për meshën e disa priftërinjve me veladon të tradh që janë tradhtar dhe nuk mendojnë për popullin dhe kishën autokefale shqiptare. Këta trëmben nga mësimet që ka dhënë atë Sath Melani atëre, po mësimet për gjuhë shqipe, për tërsin toksore të Shqipërisë dhe për gjithçka për kishën autokefale, për komb, fe dhe atëve, janë sot e kësaj dite në shumë aktuale. Është shumë e qartë. A i nuk do që të përkujtojnë këto figura, sepse duke përkujtuar atë Sath Melanin, kujtojmë një nga një dhe gjitha mësimet për cilat luftoj, punoj dhe derdi dhe deri pikën e fundit të gjakut. Ishte përgatitur që të ojmë në brënda, nuk e pristim këtë situatë të tilë. Por, të gjendur në këtë situatë, qëfar do bëni, sepse këtu nuk ka lezet? Qëfar do bëni? Ka pati i mendim, pati i mendim që të shkojmë në një kishë tjetër, pati i mendim. Pati i mendim të shkojmë në një kishë tjetër që sot e dielë është hapur dhe mos e bëjmë atje të ceremoni. Nuk bën. Po ai këtu ka meshuar, këtu kjo i përkiste. Kjo kishte. Lufta për mbrojtjen e gjuhës shqipe, sigurisht që është ndjekur edhe nga mjaft patriotë të tjerë, jo vetëm të Pushkës, por edhe të Penës. Një prej tyre ishte edhe Petro Nini Luarasi. A i lindi më 22 prill të vitit 1865 në Luaras të Kolonjës. Ishte i biri i Nino Petro Kosollarit, veprimtari i madh i rilindjes kombëtare, publicist dhe pedagog, mësues i popullit. Ishte nxënës në shkollën e Qesorati të Kotohoxhit. Pasi mbaroi shkollimin, Petro ja nisi punë si mësues i thjeshtë i gjuhës greke në fshatrat e Kolonjës. Më vonë ai filloi të mësonte fsheurazi fëmijëve të shkruarit të gjuhës sonë të bukur shqipe. Me punën e vet a dhe dashës e të palodhur, në nëndhëheqjen e Komitetit të Fshet Patriotik të Korçës, përgatiti për mësues një grup shokës dhe kështu si rezultat i punës së tij, në 7 mars 1887 hapën shkollën e parë shqipe në Korç, mësuesi i parë së cilës u emërua Pandelis Sotiri. Shkolla e parë shqipe në Korç ka rëndësi të veçantë historike, kulturore dhe politike për të kaluarën, por edhe të sotme në popullin shqiptar. Rrugë kjo plot me sakrifica deri në ditët tona. Hapja e shkollës ishte një kohësisht kurore për pjekjeve të përbashkëta dhe shoqërive patriotike të kolonisë shqiptare të Bukureshtit, pa dyshim edhe të shoqërisë qendrore të Stambollit. E gjithë kjo pesh, organizimi dhe realizimi, kishte rënë mbi supet e patriotëve të Korçës, pa dallim feje për një shkollë laike që nuk do të varej as nga kisha dhe as nga xhamia. Kjo shkollë njëkohësisht ishte lajmëtare një epoke të re për kombin ton, ishte ngritje ndërgjegjes për një bashkim të mirëfillt kombëtar kundër tendencave të parreshtura përqarse të qarqeve greke dhe turkomane, të cilat bënin trysni të hapur kundër përhapjes së gjuhës shqipe. Duke e gjurmuar hapa sapi veprimtarinë e Petro Ninit, autoritetet e asaj kohe po bënin shmos për ndalimin e aktivitetit të tij. Mirë po Petro nuk e zbrapsën këto kërcënime. Ç'është e vërteta, ai vetëm sa e zgjeroi aktivitetin e tij, duke hapur madje një shkollë edhe në Ersek. Një nga detyrat e rëndësishme së veçantë e Petro Ninit me bashkëveprimtarët e tij ishte mbrojtja e këtyre shkollave nga armiqtë dhe kisha greke, si dhe nga organet e pushtuesit otoman, por edhe furnizimin e tyre me libra shqip, si dhe mbajtja e tyre me mjete materiale. Filiothesos Konstantinidis po bënte plane për zhdukjen e Petro Ninit. Diku në fund të vitit 1891, Petro ja mori rrugën për në Stambol, Rumani e Bulgari, për të mbledhur atje ndihma për mbajtjen e shkollës nga ana materiale. Atje takoi krerët e këtyre vatrave kombëtare si vëllezërit Frashëri, Nikol Naçon e të tjerë.
Petroja nuk ishte lënë kur pa lëvizur në mënyrë që shkolla shqipe të ishte shembulli më i mirë e një fitoreje të plotë me sakrifica mbi errësirën që po pretendonin ta mbanin grekomanët mbi popullin shqiptar. Shkolla shqipe i vuri themelet kalasën madhe të diturisë shqiptare. Më pas, duke parë suksesin e kësaj nisme të mbar, shkollat shqipe u hapën edhe në Pogradec, Polen, Luaras, Leskovik, Elbasan e të tjerë. Petro Luarasi kishte bërë një punë të veçantë për hapjen e këtyre shkollave. Madje i mbante tërbarën e furnizimit të tyre me libra shqip, të cilat i sillte nga Bukureshti, por edhe me sigurimin e mjeteve materiale, në mënyrë që shkollat shqipe të mbijetonin 4 hurës së kohës. Propagandës shovinise të grekomanëve Petronini Luarasi ju përgjigj në veprën e tij, mallkimi i shkronjave shqipe e shpërfolja e shqiptarit, në të cilën ai pasqyron në mënyrë argumentues me dokumente konkrete mbi abuzimet që bëheshin në emër të fesë. Duke u ndeshur me realitetin, Petroja shkruante: e vërteta bën fen dhe jo feja të vërtetën. Ta dashurojmë dhe ta përparojmë gjuhën dhe kombin ton si të vetmen rrugë dhe shpëtim që na besoi Perëndia, për provë të vlerëson midis kombeve të tjerë. Kush është frikatsa kundrejt së drejtës, bëhet radhëtar i Mëmëdheut dhe i vetes së tij. Kjo vepër bëri që fundi i tij të ishte tragjik. Ato elmuan qarqet shoviniste grekomane. Kjo vdekje në ato kohë trazoi shqiptarët për parlamentarë liridashës të kohës, për këtë rast makabre të shëmtuar, për të cilën shkruan jo vetëm gazetat shqiptare, por edhe ato angleze dhe amerikane. Me futjen e psalmave shqip në kishën e Luarasit, kuptohet në bashkëpunim me Papa Stefan Luarasin, Petroja polemizoi i vendosur në mënyrë argumentuese edhe despotin e Korçës Grigorin, duke e vendosur atë paras provës së madhe të realitetit, ku secili popull ka të drejtën e vet për të jetuar i lirë, të ushtrojë lirshëm gjuhën dhe kulturën e vet, të kultivojë historinë dhe vlerat e veta. Petro gëzonte për krahjen e pakursyer të patriotëve të kohës, në lidhjet e tij me rrethet patriotike dhe zbatimin e platformës kombëtare. Luarasi bashkëpunoi me Parin Bektashiane, moderator të myslimanizmit, dhe protestantët anglo-amerikan, përfaqësuesi shqiptarit të cilëve ishte Gjerasim Qiriazi. Për veprimtarinë e tij kombëtare, Perandoria Osmane e nxitur edhe nga qarqet ortodokse greke, ati i kishin bërë shantazhe të ndryshme. Mirë po kërcënimet nuk po e lëkundin vendosmërinë e Petroninit për përhapjen e gjuhës së bukur shqipe. Ata provuan që Petron ta blejnë edhe me para, por ai nuk u shit. Si i vetmi opsion, mbeti eliminimi fizik i tij, fillimisht e Burgosën, duke menduar se tani e ka në dorë dhe do ta kushtëzonin me jetë. Mirë po Luarasi, diku në prill të vitit 1904, u aratis nga Burgu ku e kishte mbyllur qeveria turke dhe u strehua në SBA si emigrant politik. Petronini Luarasi edhe aty zhvilloi një aktivitet të gjerë, krijoi shoqëritë parapatriotike shqiptaro-amerikane Pellazgu dhe Malli Mëmëdheut, ndihmoi Sotir Pecin për botimin e gazetës Kombi dhe Fanolin, që të kurorëzoi prift e të hidhte themelet për krijimin e kishës autoqefale shqiptare në Amerikë. Ai themeloi librarinë e parë me libra shqip dhe anglisht, bashkëpunoi ngushtë me Kristo Dakon, udhëheqësi protestantëve shqiptar atje, për të futur frymën kombëtare midis emigrantëve ekonomik, të cilët nga reaksionin shovinist ishin të tërhequr e të friksuar për familjet e tyre në atë. Petronini Luarasi përqoi kudo tezën atëtare, kombi mbi të gjitha. Por si do të shprehet sot pasardhësi i tij, i cili mban pikërisht emrin e këtij patrioti të madh? Unë, si i tërë populli shqiptar, e kam ndjekur me dhimbje të madhe ngjarjen që ka ndodhur nëpërmjet. Që për mua është një skandal i pashëmbullt, jo vetëm për shqiptarët, për në rangun e humanizmit botëror. Duke patur parasysh që kemi të bëjmë me atë vetarin e shquar, atë staf Melani, i cili është edhe nder i kombit shqiptar, por që edhe ka një veprimtari të jashtëzakonshme, jo vetëm për kishën ortodokse, autoqefale shqiptare, por edhe në kontributin e tij për pavarësimin e vendit tonë, dhe njëkohësisht edhe për të ndërtuar një shtet sa më dinjitos mbi parimet demokratike. Dhe është për të ardhur keq që 100 vjet pas martirizimit të tij të mos hapet dera e kishës ku ai ka pasur një aktivitet të rëndësishëm dhe ku ka qenë eshtrat e tij. Mua më duket e pabesueshme se si populli i Përmetit, se populli shqiptar, të gjithë institucionet e shtetit shqiptar, të cilët bazohen gjaku dhe eshtrat e martirizimit të këtyre adhetarve, të mos bëjnë një reagim serios ku të kërkohet personi në fjalë i cili ka mbyllur me zinxhir derën e kishës. Për këtë arsye, i bëj thirrje institucioneve shqiptare, i bëj thirrje të gjithë shoqatave adhetare, të gjithë besimtarve,
pa dalim, që neve të gjithë duhet të solidarizohemi për të mbajtur një qëndrim sa më dinjitoz dhe të vëmë përpara drejtësisë, përpara gjykimit të opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar një veprim të tillë I cili është skandaloz. Unë jam shumë I prekur, sepse më vjen keq që nga të gjithë diskutimet që janë bërë në televizionet shqiptare, u kanë marrë pjesë njerëz që për mendimin tim në mënyrën dërmuese nuk kanë qenë kompetent, nuk e kanë njohur mirë historinë e Shqipërisë ose nuk kanë dashur të shprehin ndjesinë jo vetëm të ortodoksëve shqiptar, por të gjithë azhetarëve shqiptar, të cilët janë shumë të prekur për situatën në të cilën po ndodhemi, ku nuk po respektohen traditat tona më të vëra, ku nuk kanë njohuri të bazë për historikun e kishës ortodokse autoqefale shqiptare, e cila ka martirët e saj me dhjetra dhe me qindra, dhe që për fat të keq, në përshkollat tona nuk kanë njohurin më elementare. Unë nuk dua të zgjatem, vetëm të përmend, kemi të bëjmë për shembull me adhetarin e shuar Koto Hoxhi, I cili ka një veprimtari shumë të madhe, dhe cili gjithashtu është vrarë në mënyrën më mizore, dhe për të cilën kanë pyetur dhe kanë njohuri shumë të pakta. Të mos të shprehem më pastaj edhe për adhetar të tjerë të shquar si Papa Kristo Negovani, Than Noli dhe Gjyshin Petronin Luarasi, për të cilët më vjen shumë keq sepse nuk flitet aq sa duhet, nuk dihet aq sa duhet, prandaj nuk po nxjerrin mësimet që duhen nga historia. Unë këtë pyetje ja kam bërë jo vetëm vetes time, por kam diskutuar me intelektual dhe me drejtues të institucioneve. Dhe I pyes përse në shtetin ton shqiptar, I cili bazohet mbi gjakun dhe eshtrat e martirëve, pat një qëndrim I tillë. Përse kemi tërë këto institucione kulturore, arsimore, bëjnë tërë këto botime, harxhojnë tërë këto para dhe anashkalohet kontributi I tyre themelor, që ishte ndërtimi I një shteti modern, ndërtimi I një shteti ku çdo shqiptar të respektohet dhe të nderohet si qytetar I barabartë, ku këto vlera që neve I kemi të çmuara të evidentohen, jo thjesht për të krenuar, por që neve të nxjerrim mësime për të armën tonë, sepse historia nuk është një prallë nga e kaluara, historia është një shkencë e cila duhet të mësohet mirë, të nxjerrin konkluzionet dhe njëkohësisht të zbatohet edhe për kushtet tona që përkalon Shqipëria. Mua më vjen shumë keq se zyrtarët të cilët paguhen me paratë e popullit shqiptar, mjafton të përmend ata zyrtar që janë nëpërmet, ose në Gjirokastër, ose në të gjitha krainat e Shqipërisë, duhet të jenë shumë të përgjeshëm për vlerat tona kombëtare. Duhet të jenë shumë të përgjeshëm për të mbrojtur dinjitetin e popullit shqiptar dhe të përfaqësuese të tij dinjitoz. Duhet të jenë shumë të përgjeshëm që kur të bëjnë një ekspozitë, kur të bëjnë një film, apo qoftë edhe kur të bëjnë një diskutim në një tavolinë të rumbullakët, të jenë serioz dhe jo të qeshin dhe të bëjnë gallat, më falni për shprehjen, me emrat e këtyre njerëzve të nderuar. Këtu po flasim për ngjarje tepër të rëndësishme. Këtu po flasim për dinjitetin e kombit shqiptar dhe nuk mund të lejohet që të thuhet që këta përfaqësojnë një minoritet në historinë e Shqipërisë, që pasuesit e tyre janë disa sekte të vogla, të cilët janë tepër konservatorë dhe nuk e kuptojnë ka modernitetin ku po ne po jetojmë. Jo ne dhe kuptojmë shumë mirë se çdo të thotë të jesh një vend demokrat, ku të zbatojnë ligjet, ku të nderohet historia e paraardhësve tanë. Ne dhe kuptojmë shumë mirë se çdo të thotë edhe bashkim, çdo të thotë edhe integrim. Paraman duhet të jenë të lidhura bashkë, edhe bashkimi dhe integrimi. Ne mund të pranojmë të bëjmë çfarë do lloj integrimi, çfarë do lloj historia së tyre, pa pasur të qartë se ku po shkojmë. Në këtë kuptim, ne nuk mund të pranojmë të përdhosim vlerat e historisë së kombit shqiptar për hir të ashtu quajtur integrim. Jo, ne duam të shkojmë në bashkësinë e popujve me njerë me dinjitetin tonë, me vlerat tona, ku ne jemi krenar, sepse neve kemi dhënë shumë edhe historisë europiane dhe historisë botërore. Mjafton të përmendim me qindra e qindra personalitete, jo vetëm në të shkuarën, por edhe të ardhmen, të cilin po jap një kontribut shumë të madh për shkëmbimin e vlerave tona në kuadrin e vlerave universale. Prandaj unë edhe njëherë bëj thirrje, të gjithë të tregojmë më të ndërgjeshëm, më të përgjeshëm për këto vlera të mëdha. Të nderojmë paraardhësit tanë, sepse në këtë mënyrë edhe brezat e ardhshëm do të na nderojnë, do na respektojnë vlerat tona. Neve kemi shumë të qartë se çfarë është detyra jo vetëm e kishës ortodokse autoqefale shqiptare, por edhe të gjitha institucioneve të tjera fetare në Shqipëri. Në radhë të parë ne kërkojmë që ata
krahas mësimeve të Zotit që përçojnë tek besimtarët, ata duhet të kontribuojnë edhe për bashkimin, për vëllëzërimin e besimtarëve edhe kombit shqiptar. Neve nuk mund të lejojmë që të ketë shumë standarde në trajtimin e këtyre problemeve. Unë jam shumë i prekur, sepse në radhë të parë, kur merren vendime të rëndësishme, duhet të merret një vendim kolektiv, ku të marrin pjesë në mënyrë të gjerë ata që janë vërtet intelektual, ata që janë vërtet që kanë kontribuar për këtë vend. Neve dëshirojmë që çdo besimtar ortodoks shqiptar, ashtu si çdo besimtar katolik musliman, të respektohet dhe të vlerësohet si qytetar dhe si besimtar i Zotit. Prandaj, unë nuk mund të pranoj fjala vjen që në kishën ortodokse autokefale shqiptare, në sinod të ketë 4 grek dhe 4 shqiptar. Do të thotë kjo gjë. Edhe dim se sa numri i besimtarëve ortodoks shqiptar. Prandaj, edhe drejtuesit në të cilin rreth ku janë, të kishës ortodoks autokefale do të jenë në përputhje me numrin e besimtarëve shqiptar ose minoritarë të vendeve të tjera. Nuk mund të prenojmë që të ndërtojnë kuturu barresat e të ashushuetrëve të rëndëve grek, gjatë luftës italo-greke, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me palë shqiptare. Se nuk mund të njahtoj vetëm një varrez, po duhet të shpërndajnë ka shumë varreza, edhe kemi edhe shumë të rëndë në luftrat e ndryshme që janë bërë. Në të radhë parë, edhe kemi dëshmorë tanë, të cilët po shikojmë se si po trajtohen me përvarre të tyre. Ne kemi shumë probleme, si që kemi në Gjirokastër, me varrezat e adhetarve tanë dhe kemi parë në çfarë gjendje janë katandisur. Mua më vjen shumë keq, sepse varrosen pikërisht në këto varreza që unë kam respekt edhe për të rënët, edhe për familjet e tyre, të varrosen në vend të ushtarëve të rënë grek, të varrosen shqiptar, ose kemi dëgjuar si po varrosen edhe kafshë të ndryshme. Prandaj është shumë e rëndësishme që në çdo varr atje eshtrat të identifikohen mbi bazën e parametrave shkencore me ADN-n. Kjo është shpenzime të mbulur pala greke, por specialistët duhet të jenë dhe shqiptar edhe nga vende të tjera të botës. Të mos lejojmë në asnjë mënyrë për dignitetin e të rëndëve, për familjet e tyre, për dhe për ndjenjën e kombit shqiptar dhe për tokën e quar shqiptare që në ato varre të futen persona që nuk kanë identitetin e përcaktuar. Kjo për mua është një tjetër skandal. Ne kemi prova për këtë gjë. Neve fare mirë dimë se ç'ndodhi në kishën e Kosinës, ku gjetën mes kockave të rëndëve grek, ishte edhe shumë kohë eshtra shqiptarëve. Ishte një skandal shumë i madh. Se duhet të rrisin në mënyrë artificiale të rënët, se duhet që paraprakisht të mbajnë varret të bosh, ku duhet të përcaktohet fare qartë se kush ka qenë i rënë nga pala greke, edhe aq më tepër të ruhet dhe digniteti i eshtrave të shqiptarëve. Janë prishur varre monumentale, janë marrë në përkëm digniteti i popullit shqiptar. Përse? Këtë pyetje duhet ta kenë parasysh dhe t'i përgjigjen së pari politikanët shqiptarë, që janë përfaqësuesit e kombit shqiptar. Unë nuk mund të them për të gjithë të Greqinë. Unë kam parasysh që në çdo popull dhe në çdo shtet ka dhe njerëz të mirë, ka dhe njerëz të ligj. Dhe më vjen shumë keq kur njerëzit e ligj sundojnë mbi logjikën edhe mbi mendësinë e njerëzve të mirë. Unë në këtë kuptim, ashtu si edhe para arsit e mi, kam respekt të madh për popullin grek, por në radhë të parë duhet që të respektohet populli shqiptar. Ashtu si që unë respektoj kulturën, dignitetin e popullit grek, ashtu dua që edhe populli grek të respektoj historinë, dignitetin e popullit shqiptar. Në këtë kuadër, mendoj se këtë diskutim i bën mirë edhe marrëdhënieve të dy anshme, i bën mirë edhe respekti këtë reciprok. Po çfarë respekti mund të kemi neve për njëri tjetrin, nëse neve fusim në varrezat e përbashkëta, fusim ata që nuk janë njerëzit e përshtatshëm, aq më tepër të fuzosh kafsh, eshta kafshësh për të rritur në mënyrë artificiale numrin e të rëndëve. Do të thotë kjo që të mbillet me varreza ruali shqiptar, vende pa vende, ne kështu kemi një sipërfaqe tepër të vogël të çmuar. Aq më tepër, unë kërkoj që të kemi reciprocitet. Atë kërkesë që ka populli grek ashi shqiptarëve, thjesht edhe neve t'ua kërkojmë grekëve. Edhe neve kemi shumë dëshmorë të rëndë në Greqi. Edhe neve kemi shumë probleme të cilët ja kërkojmë që me mirë kuptimit na zgjidhë populli grek. Ju dini shumë mirë edhe situatën tragjike në të cilët janë shqiptarët çam në Greqi. Ne dimë shumë mirë se çfarë trajtimi po marrin edhe eshtat e adhetarëve tan, të cilët janë vrarë në Greqi. Pse atëherë mos kërkojmë në mënyrë reciproke
që edhe qeveria greke të njëjtën me të njëjtin përkushtim që po bën qeveria shqiptare, edhe ata të zbatojnë konventa ndërkombëtare. Neve e kemi parë se historikisht kjo gjë nuk ka ndodhur. Neve jemi shumë më tepër bujar se çka është treguar pala tjetër. Dhe mua për këtë më vjen shumë keq. Për këtë neve kërkojmë që të ketë reciprocitet. Por kjo në radhë të parë duhet të kërkohet qytetarëve tanë që na përfaqësojnë, të cilët kanë të gjitha mundësitë dhe të shprehen jo vetëm thjesht në pikpamjet e tyre, por të marrin një konsultim më të gjerë, edhe me qarqet akademike, edhe me qarqet e interesuara. Kur të përfaqësojnë popullin shqiptar, të përfaqësojnë me dignitet dhe jo të bëjnë veprime të tilla të nxituara, të cilat po shikojmë që kanë pasoja shumë të rënda për popullin shqiptar. Edhe unë nga ma ime ju falenderoj shumë për këtë emision që po bëni, për përkushtimin tuaj, ju falenderoj drejtuesit e televizionit tuaj, stafin dhe të gjithë popullin e Gjirokastrës. Ju falenderoj dhe ju uroj gëzuar vitin e ri me shëndet, suksese e begati. Në 1908, Petronin Luarasi u kthye në Shqipëri së bashku me disa miq e farefis për të luftuar si komit për shlirimin e vendit. Në atë kohë u shpall Hyrjeti dhe ai filloi veprimtarin patriotike legale, duke u lidhur ngushtë me misionarët protestant amerikan. Andartë të grek, duke parë se ato nuk e ndali gjë nga rruga e tij në shërbim të përhapjes së gjuhës shqipe, vendosën ta helmonin. Petronin i vdiq më 17 gusht të vitit 1911, por vepra dhe puna e tij nuk do të vdesin kurrë. Ai u përjetësua në veprën e tij të pavdekshme për hapjen e shkollës shqip kudo në tokën shqiptare, mbeti i pavdekshëm me punën dhe porosinë e tij të vendosur. Ruamani gjakun se do ju duhet për shkrimin e gjuhës shqipe. Edhe 99 herë po të rëzohemi, përsëri do të ngrihemi. Shovinistët grek bën çmos për të ndalur vrullën e lëvizjes son kombëtare për zhvillimin dhe përparimin e arsimit shqip. Ata shkuan deri në atë pikë sa shkishëruan patriotët ortodoksi Papa Kriso Negovanin, Pandelis Sotirin, Petronin Luarasin, madje me dorën e tyre të përgjakur, ata vranë në mënyrë më shënjërzore këta burra dhe dietar të mëdhenj të Atheoton. Andartë grek më parë patën vrarë edhe Daskal Todhrin, patën helmuar Naum Beqilharxhin, Papa Totasin e të tjerë. Por armit e kombiton nuk arritën kur as sot e gjithë ditën të vrasin dëshirën e shqiptarëve për liri dhe përparim të vërtet. Nuk kanë thënë kot se sa më shumë që të shtypësh një popull, aq më i madh do të jetë shpërthimi i tij për liri. I tillë ishte adhetari i devotshëm Petronin Luarasi, pishtar dhe margaretari i shkollës dhe i gjuhës së bukur shqipe, si dhe njëkohësisht Atstaf Melani, të cilët kanë qenë, janë dhe do të mbeten të pavdekshëm për gjithmonë.